Në ditën e tretë të takimeve në Strasburg me eurodeputetët, deputetja e opozitës Alban Avokshi deklaroi se kërkesa e tyre kryesore ka qenë mbështetja për të gjetur mekanizmat kushtetues dhe ligjor për të zhvilluar zgjedhje të barabarta në Shqipëri. Sipas Vokshit, europarlamentarët janë informuar mbi mosrespektimin sipas tyre të vendimit të gjykatës kushtetuese nga ana e mazhorancës për rastin e Xhaçkës dhe pretendimin se opozita po përndiqet politikisht. Një prej kërkesave kryesore tona ishte një qeveri teknike, një qeveri caretaking government, e cila të kujdese pra për muajt e fundit për organizimin e zgjedhjeve të lira dhe të ndershme. Kërkesa jon kryesore është mbështetje për t'i kthyer mbrapsht demokracinë në Shqipëri, për të kthyer mbrapsht zgjedhje të lira dhe të ndershme. Ndërsa nga studio e MCN-s, aleati Partisë Demokratike Nard Ndoka, ndërsa tha se informimi zyrtarëve të BE ishte i rëndësishëm, deklaroi se nga ana tjetër, përfaqësuesit e ambasadës së BE në Shqipëri janë kapur nga mazhoranca. E kuptojnë që ka një hallg që nuk funksionon në Shqipëri, është përfaqësuesi i Bashkimit Evropian, janë zyrtarë dhe e kësaj ambasade që kanë ngecur në rrjetin e Edi Rams, pra nuk i kanë përcjellë ato mesazhe. Un kam informacione të sakta që vet ky ambasadori që është sot janë kërkuar takime institucionale edhe nga kryetarët e partive parlamentare, deputetët e Kuvendit të Shqipërisë për ta informuar për shqetësimet që ato kanë me demokracinë, me problematika shumë specifike. I ka kthyer një përgjigje standarde që po e shikojmë kërkesën tuaj dhe asnjëherë nuk e kanë marrë përgjigjen për ta takuar. Më 29 tetor Partia Demokratike ka thirrur protestën e radhës e cila do të fokusohet në disa prej nyjeve kryesore të qarkullimit. Një pjesë e protestuesve pritet të jenë në Tiranë, pranë sheshit Shqiponja, në Elbasan e Durrës, ndërkohë vijon detajimi nga ana e strukturave.